Që parolacce no. Tu speak better problem, okay? Ok. Okay, tu ha rispetto. No, no qifsha rob, no. No, nada. I'm from Italy, bro. I'm respect. One brother for the Coca. Dai. Amico, un momento. Un momento. O çuna, më ka dali tabelë, o burr, nuk kem t'i dhonë do të dum. Ka dali tabelë, s'pi jep do të dum. Jam ka adresa molle, kam problemi me adresën e molle. Ka dali tabelë, s'pi jep do të dum. Se një kam i tabelë se s'shpërdohet live, ja shihni. A ora 1 o shoku do të shpërdohet live-i. A pasi për Hi baby. Hi, baby. Hi, where you from? Hey, baby. You dance, you dance. No, you dance. Okay, you first, me after. No, you don't remember me. Yes, I number you, I number you. All right, let's battle. If I win, Okay. No, you dance, dance for my people. No, you. I'm not Give me, dancing. give me phone, give me phone. If I win, I do a little dance for my team when you go bye bye. Okay. Hold on, please, photo, photo, where is photo? We're not giving him any of that. No. Let's go chat. Everybody lock in, lock in, lock in. Triples, you guys, triples. Triples, let's go. O çuna, Everybody lock in. Let's make sure we win. Amon o çuna, pash kok familjes. Come on, chat. Let's go. Let's go, Carlo. E hoqa, por e hoqa, a thash, a that jo hiqe hiqe. Shifja tani, cilën shtypi nga që ashtu? Give me, I translate. Yeah, brother, look good, which is good for me for going this. You from Albania. Give me one akullora, akullora, krem, krem. Yes. Which one? भैया गई थी ऐसे। Pistachio वाली नहीं है Cornetto. This one. Give me one. Oh, whoa. Que guapa. Mamacita. No mamacita? Qa pjella shënë të dyja. Which is good, brother? Which? Look. Okay, speak Albania. No. Grazie. और मैं ठंडा खिलाइया। Wait. This is the first, huh? Yeah, first. No, këtë burr, ç'do po, o ti. Po ku je, je, po qia nonën o vlla. Isha më foli që e për telefonin ruj, Pse? doni tha problem do të bëjmë. Një sekond, ta mbylli zonin. Çdo kush, a di kush është që ky o çuna? Që ky rëp të modha të plak e ka mundësi me kalu me 63 që du shiqa ik me biciklet. Me biciklet ik, shif një. Shif një. Shif me qa ik. Me 63 ka dy fast foodit më të fuqishme në Barcelonë. Në venin më të shtrenjtë me nërë familje, kush e di Ramblën, ka dy fast food, ka një restorant edhe një qashe, kebab, a? A si s'ma gjeti një mundësi me futi vend puna, apo? Më kanë hap gjyq ekspulsi, nacionalsja. Na një maj qifsha nanën në burë, unë për shqiptarët e Maqedonisë kam bë kryq o vlla, se jam musliman. Shqiptarët e Maqedonisë i kam burr gjithmonë se janë burra, jo se me të bë qefin dy. Mos me më muja qifsha nanën mbjell. Djali vutëm 12 vjet burg, ka kaptan me thanë, t'ja japi mundësi që ti ndash ma di Zotin ndash ja. Ti ku e sheh ku mjek këtë Shqipënia. Unë gjeta. Po jo më, unë qofë sa është me të dhënë parë, vlla t'jep parë, edhe as mos më jep parë, vetëm thjesht me më mu se du me më dhënë ekspuls. Ma kanë hap gjyqin. Po jam valla, s'du me ikë sa është një mirë këto por. Ha. Aha, ti dhum atë me rend, ai Tiran, ai nga Skapari. A burri mirë? A gjeni mirë? Ha? Shumë mirë jemi, pa të fala, thash edhe për i tjetër. Thash edhe për i legend mirë, thash një tjetër për Tirane. Në ruj shumë, E, a të vitin se takoj të folin pa nga afër? Ha? Se më bu? Jo, kam punë. S'mund. Okej. Mes punu aty vën kontroll. Jo, për çdo tjetër. Për ti do them. Ha, Ti ke punën tënde, unë kam punën tënde. Mirë, Hajde, bo, shif. Ti do të respekt, hajde. Cheer. Okej. Fucking boss, motherfucker. No. I agree with you. Hey, brother, this how too much business. You know this? How kebab, big kebab. Big kebab. You know this? Yes, it's big boss. Allah, this how big money. Albania. Macedonia. Macedonia. Yes. You know Rambla, Rambla, Rambla have big restaurant, have a kebab. You know? Huh? Some beautiful girl. You're a bad person, aren't you? Oh, nice girl. What did you see? Problem. Bëje një pyetje o shok. Bëje më të keqen vllai. Se kisha menje, se kisha i diçka menje tjetër. A mos ka hy gangu se na ka ikë audienca. Ma mbyllë live-in e hapo me një familje, ta shohim gangu. Klevio, Klevio. Sa ti bie pak fama ke muzika, ta shikosh Klevin të ushajt me motra me rob. Brother, brother, give me one like this. Vitamin, vitamin, please. Che, Which one? like this, vitamin. Juice. Yes. Oh, I don't have. Okay. Si i kënë legu, shia. Më pare nuk vjen legu këne, sa do ti e vari kërës, di me mojt. Hola. Hola, amigo. ¿Estás bien? Janë ato. Maroku? No, Algeria. Algeria. Ah, Oye, Viva l'Algeria. Argentina, zero. Adiós. Good. Very good. Do you want eat? Eat. Viaggi, via. Viaggi. Mangio, mangiato? Sì, uno così, così mangiato, no? Io ho pagato per tu, ok? Mangia. Grazie. Ok, Do give, I give money, brother. Give us something for it. grazie. Që na vari karin, se vdeka rrugëve. Ma mirë jep një gjë më hëngë, se mi dhonë lek në mall. Ka sjell keq që bërë një vari karin. Oh. Ma mbyllën, e si ma hapën adresën, jo, ja pjellone jam. E do psu e di. Ma hapën, po jam shumë i fuqishëm për audiencën, o vlla. Gracias, hermano. Okej, buenas noches. Buenas noches. Donde eres? Da Italy. Italy, come stai? Bene? Ehi, dove Italia? Milano. Ah, ok. Vacazione? Tua vacazione? No, con la moglie. Ok. Tua e? No, e. Mary, Mary. No, nome. Papir, papir. Që ka njona, që ka italiane, mos ka letra. Lei ci piace. Dai. Guapa. Ma mbyllë më vdek familja, pa, ka kesh ma mbyllë 15.000 vetë live-in, o? Më zemrën e mirë ke pa ke por këtë motrat. Shia e kas përplasën tek pull rris, zoti shqyrë zotit. Shnash e mirë jam. Jam të pësua burr vari kaj. Ma mbyllë mër burr. Ma mbyllën për shkak të asaj. Ka karë. Je dëpsu, jam dëpsu me vërtet. Jam dëpsua burr, mërzite burr. Jam tha i shok nesër. Viti kapi një avokat e mos ma ik ekspulsin. I forët persona. Që ja rob do vlla gjithë ato vite burg të vujna për në për rrugë botës. Se të na bo sot i marrë fare. Hermano, dame un permiso ahí. Mos të rizë shtot oreksi, si amigo. A në gjomë shore, se bletë bëmë dhe që gjërë pëqime. No, no, no. No, no, ponte aquí otra vez, ya está. Ya está, ya está, ya estamos nuevos. Okej. Gracias. Gracias, po. Amigo. Ja, plek i djallit, apo sa jam i jep fala. Ja hu prenorit. Rëpë të mota. Mora dje 20 euro gjona, 12 euro mojdi. Ky Pakistani. Pa i mërkare tha prenorit. Qa është tash, është pakistanez, tha, arab, maroken, tha, më pakistanez, tha, i përzim. Bëni pak share se ka probleme që kjo adresë me nërë familje. E u ka ardhur ajo njoftimi? E u ka ardhur njoftimi çuna? Sa të lirohet pak. Kurët. A mi më jo, thuti se normal se tysh me vonera si varikarin. Po varë që kemi, jo, thot kjo. Kolumbiane, i futi një 300 euro që. Ja ka bo thuti riskën. A di ku jam, mu ke bonga, rëp. Për shteti mos e djavje. Amigo, amigo. Kush e gjen çashi kjo? Kush e gjen çashi kjo, rëp? A ka më shqipja? Që që kanë bo tani këta? Nga që shesi malë të çuna tu e kanë këthy nga krau tjetër. Amore, o amore. E, dónde va? Casa? Ciao amico, amico. Ok. Buona pastano. Sa herë dje bosh 20 euro gjono, 12 euro më mojdi. Ja futi për nëjë, ja dhash 3 euro, sa kemi një. Jam një 75 për dhe mund t'jem shatë. Jam të pësu, shi. Qa pidhja të arë. E, po bëni pak share, po për respekt, po pasi bo 300, bravo. Allah dhe po pësudi. Po për qa vjellë tuar, e pjedh rëpsh. Qa ka me vjellë tuar, se në hapi parkun. Po thot ke marketi, o qa pidhe të orë me nërë familje të pësu, pak e mora vesh se na rritet kajnë në pëstaf. Sa da mi 100 vetë. Ore, që ka bova kjo, vlla? Që ka ndodhë se s'ka njerëz në live? Ha? Ora një, o vlla. Pse nuk vjetët në Kosovë? O vlla, sa të ikë Shqipni, që ti ku kam ble, me taku nënën teme, njerëz të mi. Që me bën Kosovë, më vlla? Në Kosovë me nejtë në këtë në TikTok të fusin burg. Pi! Pi, milicia jena, pi! Qka? Tu prish qetësinë publike, ku ndodhet e djali? Në fusha, qyre se erdhëm që tash. Jena milicia kësës. Ne ke prish qetësinë publike, e kena me të arrestu, kena me të qti në burg. Pse ti kene në fusha të përtit me të madhe në TikTok ke prish qetësinë publike? Se more po nuk ka more banesa, s'ka more njeri që aty. Pse ti ke përtit? E ke trem Livallin, Livallin e ke trem, kena me të qti në burg. S'ka fam, tamam s'ka fam. Kam shi tam. Më hakari mu mërkar. Unë thy rekord e plak. Unë vetëm rekord e thy, i shi motrën. Jo rri se rri on top për herë. Jemi vetmi, fam pa dhëmë, po ta qifsha motrën. Ju e dini se unë i kam edhe dhëmë, i kam edhe famën, kam edhe karin. Dy të kap me koka jashtë, ju e dini. E keni ditë me kohë edhe do e dini gjithmonë, sot jem TikToku, kur ti unë nga TikToku plako, të dorëzohem vetëm, do them çuna unë s'jam më fare se kam qenë. O do heqi dorë se s'du më me pas probleme, ose do heqi dorë se jam martu, ose ku di unë. A bëra? Një për ku i ke njerëz i ke dëshmitar, ashtu janë 4500 vetë. Sa herë ja qifsha rëp në pjellë keni thanë. Jo të ra fama, jo të boni fama. Jo s'ke mo fam, jo po fama, jo po iku, jo po erdh. A kam qenë gjithmonë on top. Mu rri me 30.000 vet, me 50.000, me 70.000 veta plako. Me mu s'ka llafe. Sa i takova dy italianë që tash. Me nerva mire, dëshin të bardh. O tha, a diku ka të bardh kum pa o tha ti je i famosi, tha në TikTok, unë t'ndjeki për ditë, tha mu. Me rëpë shpije qa pi dhe të ardhe shoku. Që jam të pësuar, për ne nuk vina s'pi dhe bu varikarin. Ka ra ti pare ftyrës, shia motrën. Amigo, bravo. Muy bien. Oh, que guapa. Oh, amore. Mi parli italiano? Ciao, come stai? Bene? Che bella, che bella. Ciao, Juve. Ehi, oh, amore. Fiesta? Oh, qa bëre, Qa pidhi mor kar. Dhe mos ka ra shi. E edhe ky më lajnë venin këto. Që gjatë mirë e kanë të se lajnë venin. Ka iku e rëpqime se ma mjoti live-in. Që i ka shi motrën e si rasi gishtë një pjedho kar. Oh. Ashva, baba i respekt e Baba për TikTok mërë, se s'jam për qo tjetër, jo. Për TikTok jam baba. Hello, Hello baby, where are you from? I'm from Sweden. Ah, I like Sweden. Where are you from? Nice country. Where are you from? I am from Barcelona. Barcelona. Nice. You not look like Sweden. Maybe you're from other country. You're from Arabic, Syria? Palestine. Ah, po, si fsharë më tjellë, ka një tashtin. Respect for you. Taxi. Hola, amore. Amore. Qifsha motrën për nëse kufje. Pse atë me taksi, në gjoti qifsha, po s'më gjok, ha? Ki dhropsha. Ka doli që kjo? I don't know what happened right now. You play one game punishment? Do you play with me? No, brother. Respect for you. Respect for you. Po, po, leje, leje. Allah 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 Allah. Brother, how much years you have here, live here? 3 years. 3 years. Good? No money. No money, huh? If you Here, no money, no honey. your business. No money. Leja, për e bilet mamacita, sa vle kësha për eurot. Platanitos. Diku e kam lënë telefonin, mu ke bankë rët. Ma lek që kjo rët cash. Që të folë qëtu, rë? A kanë amrën ke marketi, thash kush ka e ndoli. Se dole, thot, ma myllën mor. Ma myllën, faleminderit për gishtë çuna, respekte, ju zoti. Ma myllën, pa është po se s'përndon, se ka marrë vrejtje, ma hapën me nerv familje. Kontaktoj direkt TikTokun në shu, me nerv ju s'besoni vdek familja. O juve du të më nxjerr me screen o vlla, se me nerv familje ju dukni kur bëj bethu nga që janë këtë rëpqime ato që bëjnë birren familjen, po dhe ky hajt nëse edhe ky bë birren. Unë së di që ju kam rrejt në herë me rëp shpije. Edhe ku mi mbyllën për Edi Ramën, dilte aty o shoku për arsye politike ma kishin blloku, s'dilte as kur ta hapshin, as kur ta mbyllshin. Ju bona kërkesë TikTokut mi hapen edhe adresën e madhe me 80.000 ata me 20.000. Është atë të zyshës e bllokova vetën, se ma mori rëpqime i nxorra karin, aty ja bllokova ja bona ban. Ku jetë shifsha familjen? Ishe bllokun të gjithëve se ke... Jo, më s'ka lidhe audienca. S'ka lidhe blloqet. Jo, më po kam tabelë që kështu. Sa të mike tabela, sa të qëtësohet si adresë. Ura ma kishte mbyll fare, po thëmër, jo, pe hapa. Për kokë familjes. Po pse ju nuk ke adresa tjetër me 80.000, si rrët kari, a kari isha una, mbyllë 50.000, 15.000 veta në live këtu, hykem ke adresa tjetër me 3.000 veta të nejtë. Po se më pas kari. Lyp lek po. E boka dhe pak giftë nuk do thot katër herë, Gjenara por vari kartë. Gjenara por vari kartë. Ore jonë qitë live copë copë, ore. Ela kësila. Ha mërë qish duke mërë të marsha, e kam trupin e mirë. E kam trupin e mirë me të marsha, kam pak celulit mërë të marsha, kam edhe pak dhjam mërë të marsha, kam edhe dy rrulla mërë të marsha, jam një 49 vjeçe mërë të marsha. E kam trupin e mirë më të marsha. 79 vetë pas kam live. Gele gjithë ditën non kalamajsh qifsha rëp. Delat janë plarë si rëp qime nuk dje zarë. Jara me rëp shpije për kokë familjes, unë jam unë i pis, unë jam një ma vari kajnë shumë TikTok, që s'rri babu, pa moment që të martohem, ja kam qi motrën, nuk ka, s'baj mo si palkarë në TikTok, o shumë. Okej, bëj në i gallat, në i sen, në i herë, ashtu. Normal, të përfundoj me 1000 vet, me 2000 vet në live, po unë të bëj mo si palkarë, su kam bo të hongë shapidhin, osht ma shove karë, nuk sa mu bo kari. Mos më shoku. Po jo mërë plak se respektoj tjetër, një shi motrën, pa ta marrë për gru. Hola. Qa thoti o shoku? Bale qa bëj shoku, unë jam single o shoku, s'më ha kare hiq, bëj sa qa të du. Të me pas njëri pak rregulla i shifsha motrën pjellë, nën kalamaj del si kurva aty, të tregu trupin, shalen, bet. A jem mirë, mërë që mërë e mirë jam. Si rë mërë e kam perfekt trupin, si vajzë e re jam. E bë ka stile jo, a kupton? E ka t'ju bëj ju që është, ose ka edhe me ngritë audiencën. Se ajo di dhe vetë se është varikarse. Plak varikari. 49 vjeçe. Po thjesht e bën kot juve, a kupton se ju tallni kajin me ta, ajo kesh a kupton po bën sikur se kupto filmin. A kupton se ju jeni të tall kajin me ta. Ajo di shumë mirë se ju e mi fjalë, ajo di shumë mirë se ju e dini se ajo është varikarse, po thjesht bën roli sikur e mirë. Pjedh robshja. Që e Ela Kristela më pëlqeja zhucja, që e ordinerja. Del aty si pjedh robshja, la koqen e nomit. Hi baby. Hello. Hello, goodbye. Të ndjek thot të dua, thot jam 10 vjeç. Që për filje? Qia rëp thash plasë nëse në aksident. Zall kiri. Lagi me ujë. Ja, me qa frikë. Shifo më vëlla soda 115 vet. E saj 200 vet. Ora ka problem, ora s'ka njerëz hiq, a nga që kam un problem me adresën. Si ka mundësi? Ati një shpi farë, vare karë. Qa me bërë, bro? E mora vesh si 10 vjeç, o vëlla, të rritë zoti. Shko në fli që unë 10 vjeç qutë. Këtë shaj këtë më të shqi. Anisa! I, o Anisa! Jo Dibran rëpsi. E qifsha Dibran, da fam ti ke ran Benz. Kush ta ka dhënë qëtë Benz me transportu mall, o rëpqim. Se edhe në burg për vari kërës të kanë majt, me majt telefonat, si rëpqim kanë majt. Edhe për jasë është ashtu të majnë, me transportu në i mall, si pjedh rëpsh, Benz 3000 euro, ju qifsha rëp. Si qifsha motrën. Qué guapa. Oh, Bueno físico, bueno. Mucho bueno. Qa pio ishte më qa gungsa. Qia modrën. Fiesta. Una stazione de Franza? Ha? Musica? Hay fiesta. Si. Shi mod me fiesta. Ha? Te mungova, shumë, ki rënë kari. Jam dëpsu me vërtetë. A qona ati ke farë të legjum. A të ndajmë që kësoj ma bora se djetë më lëtu shumë. Di që më ka një sy, është si më kuq. Mu hap me kjo adresa, të më shapjeli. U hap prap. Oh, amigo, don't a little bit drink. Me, I go house. I don't have nothing. Drink, Yes. Just little bit. I don't know. juice. You look Coca-Cola. Yes, like this. Che. How much? Oh, Hey, have paper, brother? Paper? Paper? Sonde. Ali ਓਏ ਉਹ ਕੁਲਫੀਆਂ ਖੱਡੀ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਉਹ ਵਿੱਚ ਦੇ ਕੇ ਨਾਲ। O, na. Pse ju në ti me kare? Ka, tani do fëj gjumë, se është një natë. Di Dakar. Si, bueno, mucho bueno. Si, uno sa, si, grazie. A qa peng më quna, o quna? Me nërë familje nuk dini gjë ju, ore. Jo, amigo, unë papiro. Per favore, unë papir. Take two. Take two. Grazie. Unë papir, papir. Papir, paper, paper. Oh, mucho, ah, ok, grazie. E, së zgjosh ti më i pidh ropshe. Ha më rë që s'po flas, rot kari. Ti do të karë, ti do të shirë, rob, ti do të brasën, do të shkardhej racën. Edhe si do të shirë, do të mëjmë peng. Ose ai qef, ose ai qef. Atë do t'i thash karë. A gjodhe, o ju kara, që thu të mëjmë peng. O palla kara. Mos e shihni fare kështu o rrota kara, se fare të dunë çuna bobo o kara. Po ju një kalamaj, ai s'dini. Mos u më për ne me emër më karë, mu më dalun çuna shpara aty, që më ka dalu kështë disa herë, ju kam thonë se pak a shumë kushërë, e dini shumë mirë. Ka me milione euro plak, ai ka për vetën e vet. Ai është kush është, është shoku, mu nuk bëhet von plak, unë e respektoj kaq, i jap dorën si gjithë shqiptarët e tjerë. Mos më bë përshtypje që filani ka lek e për i servelizëm e për i përule. Mu gjithë njësoj kam. As du m'ja ditë për asnjë me rëpshpi. Jam keni pas i ri tek pull, ka mundësi me njët me 3-4 vet. I jep me hongër, me pi, i maj gjithë ditën, na kupton shqiptar nga mrapa. Si ju e dini që shqiptar për të hongër për të pi me të rinë gjithë ditën para mrapa. S'ma gari mu plak, unë rri tek pulli, kam shpallat sa për namrëp. Sa të kem qëto shpalla, mbroj shpallat e mi, sa ma mirë mbroj shpallat e mi se sa shpallat e tjerëve. Se kur mendon që do mashkë shpallat e tjetrit, e ke të kotë nështë plak. Ke për të rrëzua, kupton të kujtu si të majke shpallat e tjetrit. Ma mirë shpallat tuja, edhe po të rëndë bin tek pull. E keni vure, se rri vetëm me shumë, as ma gari fare. Po ti me të një qitar. Gasha, ja njëti shumë mirë ju. Ja njëti ju kam thonë një herë. Atë makinën, atë që i leviz ajo, qa ka ajo, Dafina Zeqiri, ai Rolls Royce, ai çuni që më takoj shpar mu, që ika që e laj shlajfin aty që po priste ajo goca me bo dënimin. Ai çuni e ka atë. Ulimi që këtu të stolat, vari karin. Se më ka Pse falë, nuk mo. ke shtëpi? Ha? Hajt buk, qa ke që nuk je në shtëpi? Ja me honga shparun ku i ka në bo stërviti gjysore. Po po ulem tu ke kjo, tu ka vetëm civila me ja qifsha motrat. Takoj shpara e zonja në shtëpi sa qa u bom tha mu. Fola keq fare, sa u trema, sa është e trema ajo, i ka me shqiptarët mirë gjithmonë, po shqiptarët ja fusin karin asaj. E mashtrojnë e bëjnë. I thashën që ti bëj si janë një shi noni, i thash anglisht. Që janë të thash, e kupton, janë normal thash janë komshi për t'ju shkordhi noni, thash. Morën direkt policinë, isha të fol me familjen, thash se kam probleme me familjen. Edhe morën policinë, kërku më thanë policia që të bëm, më erdhën sipër, pas si që të uzi me një i mren, ikën. Okej, më tha. Ej, sot i madh. Ej, qa A? komshin që ke? Po Qa komshi pi, komshin ke? pra në gjunë zhurë me në ato morën policinë. Qa idiota. Morën policinë pi dhe ropshat. Mirë. O, që ma theu karën ngën. Li gjumë thot me live. Jo, mërë burr, po s'kap mërë burr vala, se patë sot e. Qa 6.3. A pesë më hapën adresën me karë, qa fuqi e kam. Po si ta hapën nga apeli që Ja, bune direkt? po i kontaktoj direkt TikTokun, e budallaqi, kam shumë prezencë shumë te ky TikToku këtu, unë kam potencial të madh shumë. Ka që jam shumë viral, e kam adresë fuqishme me kohë. O edhe karën e kam nxjerr tu s'ma kanë mbyll, po si di si ma mbyllën sonte. Po ta hapën, ë, nuk ta dënun. E hapën me qinër, po e hapin më se s'kam, unë e kupton që zhvishesh ti kuj për hakari. S'ti gjojnë thash unë se do zhvishet ajo, i shkruajta kështu mesazhe, anglisht. Edhe e hapën. Po pse kar? Po pse rrot kar jam unë ma mbyll, kisha 15.000 vet në live. E di që më the. Jo më se marrin telefon kinezi, po kam drejt tu nga që është adresë e fuqishme dhe jam shumë i fuqishëm me audiencë, kam drejt kontaktoj direkt me ato, a kupton zyrave, ato që janë që flet tamam me njeri, jo me robot. Unë hang shkarin. Tani natë njerëzit, më përmeni pasaportën. A? Vaj me kanë që pasaport. E bone pasaport tjetër ti. Po. Karin ma kafsho. Bythet ma trego. Hola. Ah, after, okay, play after. Ik los, ik los, se s'kam... No, s'kam jo, më jo. nerva. Hey. Oh, baby. No entiendo inglés. Amore, apro. Buenas noches, apre. Ciao. Uy, Di që nga si vua. Hajde zyshe bëjmë loj kush shumë, a kupton? I kërë se do flej gjumë, që loje? Unë do të pres biletën ty, po unë me ti do ta presësh ti biletën. Po, kur vi pasaporta, kari. Pse kur vjen? Kam gjetë akoma një, duhet pys për këtë firmën. Kam harru A për i ka firmën. qifsha, rëp se pasaporta del direkt e qifsha racën. Më duhet dikush për firmën, rot kari, kështu është e anglis. Që dhe me thonë, she is lovely. Është e mirë, thot. Ah, you are so beautiful, baby. I like your body back. Qa bylle pas ka kjo më kare. Qia, rëp. Po të pëlqej shumë nga që je pozitive, më je si je pjellë mirë, sa ishe super pjellë në foto. Ja, zhduko, ik. Ai qa pyllë ka me nërë familje? Është alamet gocë, duhet gocë e re. Bytha, të futesh në byth. Ha? E pa që ki vu këto foto, je kështu, kot pa lidh, ka bo screenshot, sa vari karë si je. Që kam bërë më? Që ki vu këtë foto profili si pjedh ropshe? A e kam bërë pa dashje atë dhe futa. Ta fusëm drejtar, oh baby, come speak English? Po i ko fol vetë me gjithë to, se s'kam ne. I erdhi. Oh, shas të lqon. Hello, A bythën Hi. të dashje, ja shef. hi, where are you from? England. Okay, you speak with this, this is speak English. Hi. Hi. Qa pyllë You ka me. okay? Ah, okay. Kështu, këtë një keni ju femna, ta kupton, pse si ti e Can bukur somebody kështu? translate? I don't understand. A kupton, këtë mirë e keni ju femna, se I për am shembull, quite shy. super pidha. Vesh, vesh qa thut, kush është super pidha? Kjo që duhet Guys, I do not understand Albanian. I'm quite Jealous, shy. is jealous baby. This girl, Jam Elisa, xheloz, jam shy. Hi, po jam baby, fire. is very jealous because I speak for you. You have nice body. Ik më rëkari. Shqiptar, shqiptari jemi. ja. Okay, I think I'm gonna leave. I don't like to be up here. Too many people. Mi ta hëng shapidhën. Am turp. Somebody translate? Okay, I say you are very good person. Ha ta pidhën. Okay, thank you. But I don't like to be on here. Too many people. Ata Pa pusim shumë si njerëz Ato hali. Jam ul si ato ordineras pa shtëpi, jam ul na për na për tartuar, na për përdura. Can somebody translate? I don't understand. You understand? Do you like car Albania? Yes. I know you. Do you like coming Barcelona, staying for a weekend? No. Not after I seen your video. I kam parë videot e tyre, thot, Cigarette? No, I don't smoke. I don't smoke. I don't drink. No. A I have shqiptar, a? asthma, okay? But I don't smoke. I don't drink. No. vuaj nga asma, thot, nuk pije, nuk pije. Ah, asma. Kjo që ka plak, më. Yeah. Nuk është do të vogël është. How old are you? 24. Kolli si 70 vjeç, ta më në rëp. How old are Nuk you? po ri dot, nuk po ri dot për zotin. 24. A zyshe? Mbarova gjysha. Një E natë hoqa. mbarova sot. E hoqa e rëpqire. Që Bye lozë bye, pjedhë Rishi. rëp. Shqiptari ishte rëpqire. Nuk ishe shqiptar, jo. Pse e kuptove ti nga theksi? E, Andrese. Po të thënë gjithë shqiptarët ti e kuptove ti pjedhi ropshja. Po si dihet mbase për 24 Pa vjet e se ka ka lind në pjedh Angli. mos e ke shqiptarë ka 20-30 vjet në Angli, normal që din. Po pra, nëse ka lind këtu po. Nëse ka lind këtu. Po ajo thonë dhe një, dy ma përktheni pak, ma përktheni pak. Po e ka ka, po femrat shqiptare janë digjenerume, janë djallëzume. E, se femrat e tjera janë shumë të mira. Hajde se na marrin kthesë të tjera, po ha. Ju jeni për t'ju qirë o pjedha, e pe kolumbianën. Tak, tak, pa i thonë unë fut gishtat pjedh, i thash unë shvishu la kuriq. Jo, tha të fus gishtat në pjedh, okej, thash unë. Tak, rasi gishtat në pjedh. Shqiptarët, edhe i gjuhë gifte, po jo, po se bëj do të gjithë këtë dënim, privat bëjmë që dush, privat shina, shkërdhena, Mori gifte 10, shumë ajo. 20, si ta dush, 3, 4, vetëm live jo, se live na shohin shqiptarët. Në privat, ta mutin, pishurrën, bë që dush. Do të thënë, gjithë atë e bëni për gifte, ajo. Jo më është e drejt për drejt ajo, a kupton, a, po për gifte pak rëndësi ka, se kishte bë pa gifte ajo. Shpar, kur dola nga live, kishte dalë prapë tu zhvesh ajo. Ja kishte bë çunave. Apo jo çuna? Ajo kishte bë shpar kur doli nga unë, ajo kishte bë prapë lakuriq. Ja, po thojnë. Po lena më lale, po jeni pjedh ropsh ju femra shqiptar, ju bëni kësit mirë, ju jeni ju qirë racën. Ju edhe vetë me rëp shpjetje femën shqiptar, thu jena për qirë rëp. Ki thonë vetë edhe prapë e thu. Jeni ju, a kupton? Se ju nuk ka shini ashtu të njashme se ku bëni. Se ju në privat shini, bëni lloj gjona, shini aq kurva kur Po pse shini. tjera çfarë po bëjnë tjera? Oj, pidh rob, shini aq kurva kur shini, sa dhe vetë bëni habi thu qa kurve pas kem qenë. Se pas Tjera kem ka dy. bojnë tjera. Kas Kush boni foli pëlqimi. shakash sot? Pini shurr, hani mut, derdhen Ja, fytyrë, heqe. derdhen gojë, Ima shurr. qas boni, dyshe, treshe, kurse kështu në Ja, live ma, shumë ja, kupton live bashkë. boni si interesante. Na e kalojnë, na e kalojnë. Gjithë Europa na e kalon Ka për të herë nuk di mendësi ka dalë, e kupton, pa dënim fare, pa gifte. shqiptare të qijon. Po qaja kalon gjithë Europa. Ja, erdhën të rëp qibat ma tres femne shan, y qif sha rëp dil jashtë e qiba rëp. Ose mund t'jetë edhe femën. Sa të më lëtu syt me i qif sha motrën. Baba i respekti. Lodhë. Jo si i gjujshin gifte krejt. Po s'ka gjo, ajo, a e vu të re mër vlla, si tha. I thash unë do zhvishësh, thash laguriq. Okej, më tha, mund të fusta gishtat në pjell. Unë si thash me fut gishtat në pjell, thash zhvishu. E boni atë, e kupton nga koka vet. I ka si të monë jo, vlla. Femrat e huja janë, i ka beku zoti, o plak. Me nërë familje. Janë ma të dashme, o shoku, ma besnike, me rëp shtëpi edhe ma punëtore. Shqiptarët bëjnë kot kur t'ju dale fytyra, pastaj s'ke që do mo. Kur t'ju dale fytyra vërtet. Sa ti marrësh, e kupton, ti ngrishi çik, ti bësh rop, pastaj të fut shkelmin, fluturo me pras mbyll ajo, hajde kape mo. Ta prish gjithë aratin, ti le kalamajt rrugëve, të shkatërro këtë jetën. Pa me pati shqiptaret. A të shifsha rëp në pjellë, pa u martova, ti pse u ndave nga burri, pse ngele ti burri në pjellë të rëpve tu e ti në pjellë të motrës tate? Shkon shkon të gatpiri nonës vet. Ha, se s'nete me burrin tatë pra ti, me që qipa se qenë kështu ti, me që po ke se jemi një. Se po do lyp njerëz unë. Më ofendojnë mua kështu s'ka shans. Se thot më ka ndodhur thot o vlla thot, njoni thot. Pa i ka por se ti jo, unë se martu një time, vari karin, as mos u martofsha me femna rëpqime. Ma mi të ri gjithë jetën kështu të vuj rrugëve. Që ato i femën pjellë ropshe mër burr. Rëp shtëpi të shihet rrezik si mushkë ti s'di gjë. Ti gjatë më të thonë kam femën të mirë, të qenë krenar me te. E tu të A ja, shpartallu. ma ja, se vje, a shkon në shtëpi ti, nëse është gruaja në shtëpi apo e qihet gjatë ditës. Pa Po ku ma është ti, po me ti me dalë në i fare, ma pjellë sëmë se unë ku ma është ti, po ti tik me i pjellë motre. Ashtu mendon, ë? Po ti për kokë familjes me dalë një ma famos se unë, e ma i bukur, ma të rek se unë, ma pjellë sëmë, po ti me nërë familje të lenë, mëj. Po pse pak veta ka mund që më shkujnë e kështu e kujt i kam Po dhënë të shkruaj me pjellë motre, po se kanë aftësinë time, se ti je ai që je zgjut, ti je budallasi për sa gjona, për sa gjona je zgjut. Thu që i arab, te ky ka vëmendje më të madhe, kam kaq muj se njep gjithmonë non top rrin. E do gjithë Shqipëria thot, pse mos ta duan? Që njëri është 30 vjeç me çi çi fort. Pse të shih me këto tjerë thutit më bëjnë në video të më nxjerrin, të më shohin kalamaj tu qi si mush. Kujtë më ja vuti mua? Hajde kara, hajde, oj kara, me qenë është budallon si maj shqiptarët mas vete, kam 3 vjet, 4 vjet që i maj mas vetit. Po mirë, më mirë. Ba, po, mirë, më mirë. Hajde, lali, hajde. Ora, unë s'kam të rezi fare me femën, të thëmë drejtë, nuk kam ja... Po bëj një 2-3 javë të mirë, as po më hakari fare, kam ra me i pauzë, as po më bje menja me rëp shtëpi. Ke pasur kam qenë në burg, në burg nashe kam pas menje ma shumë. Psi ma i që i pill, kur da që i pill, ta hani që jam jashtë, po më bë përshtypje fare, dhe sot i rash pishmani se e qiva të rëpqimen, me lek. Po pra. Hello? Amon ik tani, ik se nuk po duroj dot. Hello? Hello. Gabim bona si kem që ashtu se thaj, gjynaf. Gjynaf si kem që ashtu, se faj ka jo. Si e ka emrin kolumbiane, Mamacita. Më tregu mu zysha, pse rri zysha me mu. Hi. Ja doli për të vllaj që tjeta. Ira të një plas, ja plas më ftirë, unë s'më hakari fare. Hakari, mu se preken femnat, me rëp shtëpia, aja femën që është femën shqiptare, tamon. Aja femën që është femën shqiptare, tamon, që është me tradita, tamon, mi fjalë, me karakter, e me sedër, e me ftyrë tamon si i ka hije një femne, nuk preket qa foli unë këtu. Ajo që preket është me vërtet ashtu është kurb materialiste, femën na kupton që ta fut sy për sy të pret mbes, ti le kalamajt rrugëve. Edhe ajo femën që i djeg kjo e vërtet, edhe mjekin mu, se thojnë ky të vërtetën thot. Vërtetën thotë vlla, sot u rrejt, ky ja dika mirë thot, që nga ish pjesa më thot që ja dika ty në gjonave. Unë s'kam qenë e martu, ma kupton vari karin, e këti me qifsh, se në hape barkun. Unë s'kam qenë e martu, ma kupton, po, jeta më ka mësu sa gjona, sho, kam pa njerëz tje familjar që kanë rënë burg, ju ka prish haratia, i kanë fut gratë mrena, gruaja tu shi me vajzën, pastaj a prish familja, është katru familja, të fut burrin burg se mu shi rahat. Qa s'ka ngju, qa s'ka ndodhë, shoku. Gratë martume shumë mirë me burr, me fëmijë, me sen, tu tradhtu burra, tu shi si mushka. Sa ai ja kupton është më i bukur ose është famoz ose ka makinë bukur o ku di unë. Se lakmojnë femnat, lakmojnë, lakmojnë shumë. Oh, të vitë zoti, respekt. O daje thot kush e ka hodh videon. Qa video? Shorë po pin, po shurrën e motrës tade po pi. Po më letu sytë shumë. I ka quna e rritë zotit se di që kam nga sytë. Nuk e di që kam ka bot dam që e rëpshim që i bërë mizash. Kam jetë shumë bërë mizash. Jemi jetë rrugëve, që ku e kam o bisha? Rëpte motrat, kam edhe shtëpi tjera, boll me desh me u lut bythë mileti, po jam pjellë nonën në shoku. Jepi 1800 euro, pa buk jam, pa buk jam, zor shpum jam, pa vesh, pa moth, pa pasuri jam, ma mirë, shtëpi teme shoku. E ka vlla, se s'bëj mo gabim, mos rrima me kanë se del ti jeta për ne, nesër mas nesër të kam majtë në shtëpi, s'ki pas ku me nejt, ndërkohë ku kam hedh lekë edhe unë. Ma mirë shoku, jepi 1800 euro është aty, plasi ka 20 ditë, 20 ditë, një muj, një muj, po rri si pjedh nane. Herës tjetër pri pata mirë, si pata në hotel. I ka që në natën. O don të rritë zoti familje, respekt. Fli gjumë live, thë, po s'kap mërë bisha, nuk kap valë, ky pjedh motre. Qa tha që ky? Mirë ke fol, tha, po qa tha njoni daja? A është nxe o daj, thot.